Se kush i do të mirën vetes, lidhet me Zotin e gjithësis. Lidhet me mujnë e Ramazanit. Futet në ibadete dhe në vepra shumë të mdhaja dhe të rëndësishme. Prandaj tha, ja baghi el khairi, aqbil, o ti që kërkon mirën, erdhi koha. O edhe ti që e ke tepru me të këqija, mjaft ma. Mos i bon ato të këqija që ke bo jashtë Ramazanit, me i bon Ramazan së është gjinafi madhë shumë. Dhe ke humbë në fakt gjëra shumë të mdhaja. Çfarë ke humbë? Ke humbë në mujtë Ramazanit, në qofë se si e për hakun, e thamë gjuman, kur kemi qenë të fundit që pejgamberi po hypte minber dhe i tha Gjebrail emini mjerë për atë person, lartë madhit Zot qoftë në qofë se jeton Ramazan dhe si falin gjinafe. Kështu ka thonë, Gjebrail emini, o Muhammed tha, mjerë për atë person dhe lartë madhit Zot qoftë që jeton Ramazan, si e pagu në Ramazanin dhe zdem nga Ramazani pa gjinafe. Pra, a i që nëmvletëson mujnë e manushëm të Ramazanit, i kanë ngel nga rkesa e gjinaveve dhe njeri u po mbeti me nga rkesën e gjinaveve e ka humë këtë botë dhe botën tjetër. Po më qëfë se i e vaku në Ramazanit dhe e ka heshë nga rkesën e gjinaveve që i ka bërë pa drejtësish në këtë tokë që faktë është e Zotit për para se me qene njerëzve. Ka fitu këtë botë dhe botën tjetër, këtë nuk e themun sot. Këtë e kanë thonë gjithë njerëzit e ndershëm, gjithë historikun botëror. E ka thonë Nuh a.s. para mira vjetësh, fëkull të stokviru robë kumin në ukanë e gafara. Thot Nuh në Kuran, në surën nuk ka thonë Zotit gjithësis, i ka thonë poplit, kërkoni faljet madhit Zot dhe t'ju falë. Po më qëfë se i madhit Zot e falë njëri unë shfar ndodhë, jurë sili se ma aleikum midrara. Tha Zotit, kur të knaqet me ju t'ju falë i gjinafet, do t'ju mbuloj juve, do t'ja usili shiur me bëllëk nga qeli. Uj që është bazë e jetës për çdo send. O ju më ditë ku mbje mualin u abenit, do t'ju shtoj juve shumë pasurin dhe fëmijët. O ju më ditë ku mbje mualin u abenin, o e që allë kumë gjennat, o e që allë kumë enara, do t'ju mbuloj juve me gjelbrim, me kopsh, me mburim, me qëfar të doni ju, kur t'ju këtë fali madhi Zot. Ja ku është mujë Ramazanit.